Ishte i vogël e tha tanik, më tepër i uritur se sa i ngopur. Shpesh, babaje kurajonte, kurse nëna me lodhë në sy e ledhatonte. Kur dilte nga shtëpia për dhese, të gjithë fëmijët e lagjes ndalen dhe përteshen. Hinin me gur pas si, ku shqipari të të qëllonte në kuris. Kokon pas fare se këthente, vetëm shërngon të grushtat e ti të vegjel. Et se pa ikur i pindur në vete se është i forë si qeliku. Po, miqtë e mi, shtu qeliku e jo shtu druri. Në shkollë i pari dhe nga shkolla i fundit. Rrugës për në shtëpi të gjithë kurët i mlodhi. Ditët kalonin, muaj dhe vite. Ashtu vogëlushin ndal ka dal rritej. Babaj e thërit e shtull që liku, kërsa i me kurët e mbledhur kalan me mure të forta ngriti. Kala e rrethuar me mure të forta, as kush nuk guxonte të hedh sy brenda. Filluan të shëthemet, që as kush si ndalte, bile as shtull që liku menjim për ta se vriste. Jeton të brenda me prindrit e ti, ishin të lumtur se nuk shih një njeri. Fundit jeton të edhe pa ta, që të duen njerëzit që nga gojën dherin vetëm helme jo mjalt. Shtu që liku, një djalo shqipashëm, vendosi portën e kalas të hapi. Sytë kure shtarë shkonin vërdal kalas, hodhën sytë brenda dhe mbetën pa fjalë. Kopshët e punuara dhe të lëzuara, një opori zbukuruar që të kishte ënda për të pushuar. Barët plot e për plot, gjithë të mira në sofër. Mirë se erdhët, u dëgjua zëri, futeni brenda ju që pas meje hidhnit gur. As njëri nuk guxoi këmbë të hedhë, u turpërua nga vetja si as njëherë. U tingëlloni thashëtheme që veti thurën, andaj vetëm mbeti pas kurizit i shërmbëruar. Shtu që liku, ja puthi dorën babajt plak, kurse nënën e puthi në bal. Atë dit, të gjithu vëpenduan për vogëlushin e uritër që me gure goditën. Mu me gurët e tyre kalan dhe tërdoj, me thashëthemet e tyre të mirat brenda i mbolli. Thonë se në jeti matur të jesh është dhe sari vërtet. Shtu që liku, të gjitha fërtunat i kaloi dhe i qëndrua e shëmbeti. Nuk u gjunjëzua për një co buke, nuk lëpiu këpuzet për një vend pune. Të gjitha i arriti me duart e ti të arta. Andaj, miqtë e mi, kujdes ndaj më të dobtit me shikim të parë. Mos hidhni burë mas ti, se me gurët e tua ndërton një kala.